Tashmë kur do që përmende turizmi në Ferizaj, e kujtoj Mjezercin si një pikë kyçe, ashtu është edhe për qeverisjen lokale. Para disa ditësh, kryetari Aliu ka nënshkruar marrëveshjen e bashkëfinancimit me ministrin e Ministrisë së Zhvillimit Rajonal Fikrim Damka për projektin krijimi infrastrukturës rekreative sportive në zonën turistike në Redim me Jezerc. Lidhur me këtë projekt, ka folur zëdhënësi i komunës Selim Marifce. Ky vet ka filluar shumë përsëmbari për komunën e Ferizajt, duke qenë fokusi kryesor, domethënë projektet e gjelbërta. Ju e keni pasur sidomos këtë muaj postimet e fundit të kryetarit Aliu se i përket pikërisht projekteve të gjelbërta. Fokusi veçantë ka qenë Jezerci. Para disa javësh vetëm kemi bërë publike projektin e madh që do të investohet në pjesën e Jezercit, diku në vlera është 1 milion, ku do të jetë njëra nga pjesët më atraktive të komunës së Ferizajt, se i përket turizmit dhe pjesëve të tjera atraktive që do të ndodhin në Jezerc. Dhe tashmë së fundi kemi pasur edhe një marrëveshje bashkëpunimi apo një memorandum bashkëpunimi për bashkëfinancim komuna e Ferizajt respektivisht Ministria e Zhvillimit Rajonal me ministrin Fikrim Danka, ku dje kryetari i komunës ka nënshkruar një projekt pikërisht në këtë sferë, domethënë sferës së rekreacionit dhe turizmit në Ferizaj në pjesën e Jezercit dhe dal ka dal po domethënë të gjitha ato premtime dhe plan programi kryetari për projektet e gjelbërta sidomos për Jezercin do të përmbyllet në plotni, gjithashtu se përket edhe infrastrukturës rrugore, ne vetëm kemi filluar domethënë tashmë pjesën e asfaltimit të rrugëve kryesore të Jezercit, ju e dini që Jezerci është goxha fshat i madh, por mos po them është njëri ndër fshatat më të mëdha se i përket hapësirës në komunën e Ferizajt, jo vetëm, por edhe në Republikën e Kosovës, dhe gjithashtu është kosto, mirë po ju e dini që ky projekt është goxha i madh se përket pjesës infrastrukturës, sepse kemi pasur marrëveshje që është në vitin 2018 me Ministrinë e Infrastrukturës, mirë po shkaku i shumë proceseve qoftë ndërruese, pastaj edhe ndërimi i qeverive që ka ndodhur, normalisht ka qenë i prolonguar, mirë po tashmë që jemi në përfundim të marrëveshja është në përfundim e sipër, vetëm ka filluar domethënë jetësimi i këtij projekti asfaltimi i rrugëve të Jezercit me Ministrinë e Planifikimit pjesë digastere të infrastrukturës dhe po shpresojmë shumë që kadrët e planit dinamik vetëm si vjet dhe më thënë pjesës 2024 do të përfundoj pjesa dërmuese e rrugëve të Jezercit, një që të kompletohet komplet dhe më thënë si projekt i turizmit. Përveç Jezercit në këtë projekt do të përfshihet edhe parku Liria e parku i Sherretëve, të cilat do të shëndrohen në atraksion. Jezerci tashmë është bërë pikë rekreative jo vetëm për Ferizajt, por mund të themë me konkluzion plotë edhe për pjesën dërmuese të Republikës Kosovës, por jo vetëm ne kemi vizitorë gjatë vikendeve edhe nga pjesa e Maqedonisë Veriore, sidomos pjesën e Shkupit, pasaj Tetovës që vijnë dhe frekuentojnë Jezercin. Dhe çdo faktin tjetër që kjo pjesë tashmë pjesa e Rodimës e lidhë dhe Jezercin, këto investime që bëhen nga komuna Ferizajt, normalisht me bashkëpunim me ministrit e tjera, normalisht që do të jetë një atraksion shtesë për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që të vinë dhe ta vizitojnë Jezercin. Ju e dini që në kadër të projekteve të gjelbërta siç e theksut edhe jo, ne nuk kemi ndalur vetëm pjesën e Jezercit, ne kemi plan pastaj edhe rikonstruimin e parkut Liria, që do të jetë edhe një shtesë, domethënë pjesa e parkut Liria, pastaj ju e dini edhe parkun tek Sherretë që do të jetë një atraksion i vërtet sa i përket pjesës së lagjës së Sherretëve që është pothuajse një pjesë e re e qytetit të Ferizajt dhe normalisht gjitha këto projekte të marrë të gjelbërta do të jenë jo vetëm atraksion tash të njerë për komunën e Ferizajt, por do të jenë atraksion për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Jezerci gjendet më pak se 20 kilometra larg qytetit të Ferizajt me mbi 1200 metra lartësi mbidetare, i cili për shkak të pozitës që ka e bukurive që ofron, tashmë është një nga destinacionet më të frekuentuara në të gjitha stinët e vitit.